Përshëndetje dhe mirë se u rikthyet përsëri në kanalin tim ose mirë se erdhët për të gjithë ata që janë të rinj. Unë quhem Danja dhe ky është Danja's Channel. Ka kaluar rreth 13 ditë, sepse i numëroj, që nga videoja e fundit që un kam postuar. Kërkoj ndjesë që nuk kam qenë më shumë aktive këto kohët e fundit, këto ditë e fundit, por kam qenë pak e angazhuar dhe e zënë me punë dhe më në fund sot e gjeta kohën që të bëj një video të re. Videoja e sotme mendova që t'ju tregoj se çfarë kam unë në çantën time të make-upit. Çantat më saktë, sepse mbaj dy. Kam shumë gjëra që nuk i përdor ose i përdor shumë pak ose i kam përdorur më përpara dhe thjesht kanë ngelur në çantë sepse nuk i kam hedhur. Atëherë unë mbaj dy çanta make-upi. Njëra nga këto e mbaj që fut çdo gjë që më nevojitet kur unë bëj një full face make-up. Dhe një tjetër e mbaj, është pak me vogël, e mbaj për të vendosur vetëm gjërat që unë kam të nevojshme për të bërë një make-up të thjeshtë, për shumë si kjo që kam bërë sot, që kam lyrë vetëm vetullat, që pikët, poshtë, syrit, waterline-in, edhe kaqë. Kisha bërë edhe pusët, po më fshinë sepse dola. Ate, çanta e parë është kjo, që është e vogla. Ndërsa çanta tjetër është kjo, që është e madhe, është e hapur, sepse kështu i kam futur gjërat rëmuj. Ate, të çanta e vogël. Kam një xhep këtu për para, që hiqet. Dhe këtë xhepin kam kohë që nuk e hap, sepse këto nuk më nevojiten në asnjë moment, nuk i kam patur të nevojshme për make-up-e që kam bërë. Thjesht i kam futur aty, sepse nuk isha ku t'i vija tjetër. Xhepi tjetër, që është ky xhepi këtu me zinxhir. Kam të gjithë lapsat të buzëve dhe të syve. Edhe një laps apo dy vetullash. Këto janë të gjithë lapsat që unë kam. Atëherë, kam dy lapsa të bardhë për waterline-in. Përdor Fleur Mar numrin 113. Nuk është se nevoja të them numrin sepse kjo është e bardhë, dallohet. Kam dy lapsa vetullash. I pari është Fleur Mar numër 401. Bashkë me këtë kryhërin në kapak, që nuk e përdor. Dhe i dyti është Farmasi numri 01. Këto të dyja ngjyrat. Njëra është pak më e errët. Por si që kam thënë dhe në videon më përpara që kam për make-upin, duke qenë se përdor gjeli, nuk i përdor më këto. Gjithashtu, kam dy lapsa sysh që nuk e di pse i kam bler, sepse si kam përdorur asnjëherë. Janë nga Sieni. U dallohet me ngjyra. Njëri është Tropical Flower, numri 10, kurse tjetri është Paradise Island, numri 11. I kam bler kot. Pa arsye, se nuk i përdor. Gjithashtu, kam dy eyeliner, një black, një brown, prap nga Sieni. As këto nuk i kam përdorur asnjëherë sepse e di që nuk e bëj dot eyelinerin. Këto janë ngjyra. Dhe thjesht i kam marrë sa për t'i patur. Pastaj e vazhdoj me lapsat e buzëve, që janë me shumicë. Disa shades të të kuqes. Dhe janë të gjitha nga Fleur Mar, sepse më pëlqen shumë kjo firma. Do bëj dhe disa swatches për të parë se si duket ngjyra. Edhe me 217. Është kjo ngjyra këtu. 232-shi. Kjo ngjyra këtu. 233-shi. Kjo që më pëlqen më shumë.
Dhe kjo e Golden Rose nuk më pëlqen se si është lapsi, sepse nxjerr shumë çuditshëm, nuk e nxjerr në mënyrë të lëmuar. Është kjo ngjyra këtu. Disa shades të kafes përsëri nga Flormar, numri 222. Kjo këtu. Tjetër 243. Kjo. Dhe 244, është kjo këtu. Kemi një version të rozës 219. Është kjo. 226. Kjo vjen pak si portokalli, si nudes, merret vesh mirë, ose s'di unë. Dhe këtë e kam blerë Joja Kylie, por që kam kohë që nuk e përdor më. Është kjo ngjyra këtu. Kam edhe një laps tjetër që nuk e di se ku më ka përfunduar. Në shumë mundësi do e kemi në një xhep pantallonash kur e marr me vete. Gjithsesi, mbarua me lapsat. Tek xhepi tjetër është maskara Rimmeli, një kthyes çepikësh eyelash curler. Ky është një Metal Mate Liquid Lip Gloss që e kam vendosur shumë pak herë. Lezeqëm, për ko që mora. Është gjeli i vetullave. Concealer, korektori. Kam një lip gloss. Thjesht e kam për ta patur, por nuk e përdor, sepse gjithmonë më pëlqen që t'i bëj buzët mat. Kam një sponge që duhet larë, mësak duhet hedhur, duhet të ndroj. Dhe furçat që më nevojiten. Furça për të hapur eyeshadow. Këtë nuk e di pse e përdor dhe pse ka përfunduar këtu. Kam furçën që bëj, që rregulloj vetullën. Furçën e highlighterit. Furçën që përdor për konturin. Një furçë tjetër sysh që ka nga të dy anët. Këtë krahërin e vetullave. Kështu e quaj unë. Dhe këtë furçën e madhe që vendos pudrën për ta bërë të fondatinën mat. Kjo ishte çanta e vogël. Kalojmë tek çanta e madhe. Çanta e madhe pikë së pari ka paletën. Spongin. Spongi është nga Modastica. Është shumë i butë, o zoti madh, kam patur më përpara një sponj që nuk e di, duhet i bia fytyrës shumë fort që të përhape, kurse ky është shumë por shumë i kollajshëm për të përdorur. Thjesht 4-5 herë pa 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 nga njëra anë dhe nga ana tjetër dhe mbaron punë. Dhe këtë spongjin unë e mbaj të futur tek kutia që më ka ardhur e Modastikës. Një foundation nga Impala. Kam një foundation tjetër, një fondatin tjetër nga Catrice. Bronzing powder nga Essence. Kam një parfum rolon nga Victoria's Secret, Scandalous. Kam një rouge që më shumë këtë e përdor për eyeshadow sesa për rouge-in. Kam këtë pudrën. Kam një contouring palette, por që nuk e kam përdorur asnjëherë. Kam tentuar, por nuk ja kam dalë dot. Një set të vogël furçash.
Këto i kam përdorur shumë pak. Setting spray, që më kam mbaruar. Eye and face primer, edhe kjo është nga Sien. Kam një tjetër foundation nga Catrice. Rose beige, numër 020. Kam një anti-djers. Një tjetër pudër, që e përdor thjeshta për t'i dhe një hije syve. Nuk e di pse këto që janë rouge, bronzer, unë i përdor më shumë për sy se sa i përdor për ato që janë në të vërtetë. Mania ime. Kam një palë vath. Një tjetër face palette nga Essence. Jo, kam tërguar dhe më përpara. Kam dy sculpting blush palettes. Janë të njajta, nuk e di pse dhe nuk e di si kam përfunduar dy njësoj në çantën time. Kam një tjetër primer nga Essence. Një tjetër bronzing powder nga Sieni. Një tjetër rouge powder nga Sieni. Është pak më e zbardhur se kjo e para. Të rëgoj të dyja. Dalot shumë pak. Pastaj, kam një contour stick. Highlight and contouring stick nga Essence. Ka shumë kohë që nuk e kam përdoru këta. Kjo është highlighteri. Këtu. Dhe për konturin nuk janë shumë të errëta. Kam një tjetër concealer që është shformuar, shpërhapur nga Catrice. Kjo është në një numër tjetër, është pak më e hapur nga ngjyra ime lëkurës. Kjo është 005, ndërsa ajo që përdor gjithmonë është 020. Kjo është light natural, kjo është light beige. Si nga troj. Kam një tjetër maskera nga Essence. Kisha ruar që e kisha këtë dhe nuk e di pse nuk e përdor. Kjo është një total covering makeup. Është shumë i zbardhur. Nuk e di si ka përfunduar këtu. E mbaj me që e kam përdorur disa herë dhe më tregonte shumë të bardhë, prandaj e lash fare hoqja dorë, nuk po e përdor më. Sa kontrast? Never mind. Nuk e di, nuk e mbaj mend fare se çfarë është kjo. Dhe se mbaj mend as për çfarë e kam përdorur. Është mundsi për syt. Kam një liquid highlighter nga Bershka. E përdora për një farë kohë, pastaj nuk e përdora më, nuk e di pse. Blush. Nuk është se i jepte shumë shkëlqim. Kam një furçë tjetër, shumë e shëmtuar, do ta hedh. Dhe një tjetër highlighter stick nga Golden Rose.
Më shumë i verdhë. Kam një silikon, të cilin për një kohë e kam përdorur për ta hapur foundation. E bën të punën mirë, po jo dhe aq mirë sa e lindë kështu si të patinuar. Shumë shumë kuar. Tani filloj me buzëkuqet. Golden Rose, numri 30. Ja pas kam lënë numrin kësaj, pas ka shpëtuar. Ku t'i bëjmë këto? Katris, numri 340. Avon, Pure Pink. Tani shkojmë prapë te Golden Rose, numri 06. Ah, e kam përdorur shumë pak dhe këtë e kam bler për Halloweenin kur kam qenë në vit të parë, në vit të dytë gjimnaz. Një si portokalli. Po duke qenë se s'ja di radhën, më duke e kuqe. Kjo është ajo që unë ja kam hequr etiketën edhe numrin, por që është prapë Golden Rose. Është e preferuara ime. Prapë Golden Rose, numri 01. Edhe kjo është e preferuara ime, po e bëj këtu. Ky është nga Fleur Mar, numri 503. Ka kohë që nuk e vendos këtë në fakt. Një tjetër nga Sien, duke se është prishur. Dhe buzëkuqi i fundit është nga Debora, numri 13. Është me shkëlqim. Prandaj edhe nuk e përdor shpesh sepse nuk më pëlqen me shkëlqim. Dhe disa gjëra të fundit, kam një furçë që është haruar. E bleva thjesht nga fiksimi, po jo se është mirë për ta hapur fondatinën, kjo që po e hedhim. Kam një eyeshadow nga Sieni. Ka ngjyrë kjo, ka... jo. Nuk e di çfarë numri ka. Kam këtë krëhërin e vogël të vetullave. Një sfungjer tjetër që do e hedh. Dhe këtë që nuk e di çfarë ka ardhur kjo. Kam përshtypje që ka ardhur me këtë këtu. Po. Dhe një maskë peel off. Nga Rossmani. Gjeja fundit fare. Një prifse i vogël lapsash. Kaq. Është pak për mua, pak e pisët. Këto ishin të gjitha produktet që unë kam në çantën e make-upit. Mendoja se videoja do të ishte shumë e shkurtër, por doli e bollshme. Shpresoj mos t'jeni mërzitur deri tani. Kaq ishte pra videoja për sot. Do të shihemi herën tjetër në video akoma më të bukura sepse kam diçka në mendje. Kam disa gjëra në mendje, në fakt jo vetëm diçka. Dhe uroj që ti realizoj më së miri dhe të dalin video të bukura për ju. Miru pafshim dhe shihemi në video në arshme. Bye!